Zëvendës Krye Ministri për qështje Europiane Dimitrov thotë se Shkupi do të vazhdoj bisedimet me Sofjan, por jo dhe për identitetin dhe gjuhën. Në intervist për të përdiqme në Gjermane der standart, Dimitrov për sëriti se qështje duhet zidhur me multiperspektiv, duke paralemruar se gjithë se si vendi do të fokusohet në reforma. Ne edhe mëtej do të flasim me Sofjen, por nuk do të negociojmë para të se ku shjemi dhe qfar gjuhe flasim. Ajo është pjesë e një procesi historik dhe jo vetëm vendim politik. Ne ja kemi borç popullit ton mbrojtjen e dinjitetit dhe identitetit. Mirë po nëse Sofja nuk tërhiqet, do duhet të gjejmë më mënyra të reja se si do të evropianizojmë vendin ton, tha Nikola Dimitrov, zëvendës kryeminister për qështje evropiane. Shëqata e përkëthyesve kundështoj ashtë për mohimin e gjuhës Macedonase dhe ju apeloj opinioni shkencor bulgarë të përmbahen realitetit objektiv shkencor dhe klasifikimit të gjuhëve slave. Da i vetës ka reaguar dhe kryetarja e Komitetit të Stabilizim Asocimit pra Parlamentit Europian, Fajon, e cila tha se Parlamenti Europian është ishë nga Sofja, tha se shtetet antare nuk mund të atrathojnë edhe njëherë Republikën e Macedonisë e Veriut, anda janë të detyruara të ndihmojnë gjetjen e një zgjidhje në frymën e dialogut dhe këthimin e besimit në procesin e zgjerimit. Ti tja hapë rrugën dretë bashkimit e Europian, Sofia e kushtezon shkupin me respektimin e formulimit të gjuhës në përputhje me marveshje në viti 2017, u dhe rëfyës me afatet të sakta për zbatimin e marveshjes dhe tekst të qartë se pakisa Macedonase në Bulgari nuk njëhet.